Kryeministri Shqipëris Edi Rama dhe ai i Kosovës Albin Kurti zhvilluan këtë të martë një takim urgent në një nga vilat qeveritare në Tiranë. Takimi ishte i paplanifikuar dhe Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u detyrua të linte në mes konferencën me gazetarët në Prishtinë. Faleminderit, e mua më duhet të shkoj në një takim urgent, po do të jem para juve edhe nesër, e pas nesër, e tash fillon edhe Kuvendi Republikës. Vetëm 3 orë më vonë, eskorta Albin Kurtit u shfaq në Tiranë, me kryeministrin e Kosovës që hyri në një nga vilat qeveritare ku e priti kryeministri Rama. Për takimin që zgjati 2 orë, qeveria e Kosovës tregoi se kishte në fokus çështjet e politikave publike e qeveritare dhe socioekonomike, me theksë të veçantë sfidat energjetike. Por burime bën me dije se në qendër të diskutimeve kanë qenë sulmet kibernetike nga Irani. Shqipëria ka rënë prej disa sulmeve të njëpasnjëshme të hakerave iranian që sulmuan sistemet e institucioneve shtetërore dhe më pas bllokuan edhe sistemin Teams në pikat kufitare. Por gjithashtu edhe Kosova ka pasur disa bllokime të sistemeve qeveritare. Sulmi në Kosovë ka aktuar pengesa të her pasershme në shërbimin e internetit brënda institucioneve dhe munges në disa momente të qasjes në disa shërbime qeveritare.